Ka nisur mbjellja e kulturave të lashta si gruri, elbi, thekra në zonën e Korçës. Për vetë kushtet klimatike, këtë vit, sipas specialistëve, pritet të ketë rendiment më të lartë. Pranë qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore, po bëhet triorimi I farave të grurit, si Dajti, Silva dhe Progres. Sipas Klodian Hyska, specialist I sektorit të binve të arave, fara më e kërkuar nga fermerët është ajo I Dajtit, për vetë rendimentin që jep. Ne prodhojmë rreth 1000 kuintal fare elitë. Me tre kultivare, kemi kultivarin Dajti, Silva dhe Progres, tashmë të rajonizuar brenda rajonit Korçës, por dhe më gjerë. Është një farë, si shikoni, ne kemi dhe kushtet tu për triorimin, pastrimin dhe certifikimin. Është një farë e garantuar, pasi është studiuar dhe vazhdon të studiohet pra kësaj qendre me vite me radhë. Më e kërkuara ka qenë Dajti dhe Progresi. Pasi është bërë dhe njëri për të rritje farës së Dajtit dhe ne dalim me garanci të plot për këtë kultivar, pasi është një kultivar që ka dhënë parametra të mira. Për vitin që kaloi ne kemi arritur mbi 65 kuintal për hektar. Fermerët përveç farës së pastër të trioruar dhe të certifikuar kanë dhe garancinë e plot, pasi edhe në kushtet klimaterike të zonës tonë këto fara kanë dhënë rezultate të kënaqshme. Në përgjithësi, mbas të dhënave që ne disponojmë, por dhe të dhënave që marrim nga zyra e statistikave të arebit Korçës, në përgjithësi fusha e Korçës ka marrë rezultate e rendimente të mira nga gruri. Falë kjo, farës që ne ju japim, por të mos jedhin por dhe kushte klimaterike ndikuan në rezultatit dhe rendimente. Por e para ka qenë garancia e farës që kanë marrë këtu fermerët dhe trendi I rritjes si përfaqës tokës me mbjelljen e kulturës së grurit ka qenë në rritje, pasi edhe çmimi si vetë ka qenë më mirë, fara ka qenë më mirë dhe rendimenti dhe cilësia ka qenë pothuajse në parametrat e kërkuara, që nga konsumatori, por dhe nga agropropunuesit, ose propunuesit e industrisë që propunojnë bukën, makaronat, ëmbëlsira dhe të gjitha.